nga kërçova këtë vit për në haq për dalim nga vitet e kaluara, interesimi është më i madh për të realizuar një ndër shtyllat kryesore të islamit, kryerjen e haqit. Numri i si vjeqëm i haqilerve nga kërçova është 114, të cile do të kryen këtë obligim fetar dhe të mërkurën do të nisen për në haq. Pas faljes e namazit të mezditës në gjamin kryesore të kërçovës, Sultan Bajazit u bë edhe duvaja për haqileret të cile do të nisen për në haq, dhe më pas në oborin e gjamis, pjestar të familjes dhe besimtar të tjerë musliman, haqilerve ju uruan rukëtim të rehaqshëm dhe haq të pranuar. Mufti i Kërçovës, Qamil Efendi Rushiti, tha se BFI-ja ka marrë të gjitha masat e nevojshme, duke plotësuar të gjitha kushtet të cilat i ka kërkuar Ministria e Haxhit e Arabisë Saudite. Ai gjithashtu theksoi se për herë të parë vendi ynë radhitet në 10 vendet e para nga Ministria e Haxhit për plotësimin e dokumentacioneve të nevojshme. Bashkia Fetare Islam ka bërë përpjekje maksimale që Haxhi të rrihet ashtu siç duhet, duke i plotësuar të gjitha ato kushte, rregulla që i ka kërkuar Arabia Saudite, konkretisht Ministria e Haxhit. Për herë të parë, vendi ynë nga Ministria e Haxhit radhitet në 8 vendet e para për plotësimin dhe rregullimin e dokumentacioneve të Haxhit në kohë. Dhe do tjetë një prej vendeve që do të garojnë në fund të haqit për organizimin më të mirë të haqit të besimtarëve të ty. Do të thotë janë bërë të gjitha përpjekje, janë dhënë të gjitha mundësit dhe potenciali i Bashkisë Islame për të pasur një haq të suksesshëm dhe haqit tonë për të pasur kushte normalisht të kënaqshme. Në shërbim të haqive tonë, do tjetë një ekip prej 100 vetve që do ju udhëheq. Haqit e Kërçovës do ju udhëheqin 5 hoxhallar të nderuar, të cilve ato do t'ju drejtohen në çdo kohë, në çdo vend dhe për çdo nevojë që e ka. Përveç asaj, haqive tonë do të përgjigjen dhe do të shërbej një ekip prej afër 20 mjekve të cilët do të qëndrojnë në hotel bashkë me haqit dhe do të jenë në shërbim të atyre për çdo nevojë shëndetësore nëse paraqitet e ne lusim Allahu inshallah nuk kemi nevojë për arsye se atje ne jemi musafir të Allahut të madhruar. E Allahu din më mirë se si ti prejes, si ti nderojnë e si ti ndihmojnë musafiret e ti. Nisja e 114 haxhilerve nga Kërçova për në haç do të bëhet gjatë ditës së mërkurë.